Vdekja, vdekja më vjen prej syve të tillë. Vdekja është një proces që duhet ka dherë ka dole, të gjithë me e folë, ajo është një pjesë shumë e pashmangshme, edhe neve këto fjallë të e magjishme të stërgjyshve, gjysheve, që thoi vdekja ne kemi më afër se kmisha e jaknës. Është një proces që duhet t'ja ofrojmë çdo individit dignitetin e jetës, e vdekja është, unë si friksona vdekjes. Ani si do mos në Kosovë, në Balkanë, dhe me vdek pardje, sërë që humre i sa. Tera pare, kumë po që kur shkova me një muze në New York, edhe pisha duhan shumë, edhe thash, kuku, sa jeta është e lirë të na, se pin, se të na mu është edhe mi humbë jetën, së është nuk e kanë prunë në nivel, që jeta është një jetë, nuk janë dy.